nevojshëm të dëgjojmë se Zoti flet në heshtjen e zemrës. Me gjak jam shqiptare, me nënshtetësi indiane. Për sa i përket besimit, jam morgeshe katolike. Se pas thirrjes e përkas botës, por zemra ime e përket plotësisht zemrës së Krishtit. Ka vetëm një Zot dhe ai është Zot tek të gjithë. Është rëndësishme të kuptohet se gjithë se cili shihet si barabar për para Zotit. Gjithmonë kam thonë se ne duhet të ndemoj një hindu të bat hindu maj mirë, një musliman të bat musliman maj mirë, një katolik të bat katolik maj mirë. Kur për shkak të moshës, nuk do mundesh të vrapash e të shpejt. Kur nuk do mundesh të ecë shpejt, vetëm ecë. Kur nuk do mundesh ma të ecësh për dorë shkopin. Po kur ma son dal, për sa ko je e gjallë, e ndjehu e gjallë, mas jeta me fotografi të zverdhëra, kem bengull edhe pse të gjithë presin të braktisesh. Njeriu është i paarsyeshëm, i palogjikshëm, egoist. Nuk ka rëndësi, duaj, po bere mirë, dhe do të veshin qëllime dytësor egoiste, s'ka rëndësi, bëj mirë. Po realizove objektivat e tua dhe do të gjesh me që të rem dhe arme që të vërtet, s'ka rëndësi, realizaje. E mira që i ban, do të harohet nesër, s'ka rëndësi, bëj mirë. E ndërshmëria dhe sinqeriteti do të bëjnë të lëndueshëm, s'ka rëndësi. Je e sinqert dhe e ndërshëm. Ajo që për vite ke ndërtuar mund në një qasë të prishet, s'ka rëndësi, e ndërta. Nëse ndemoj njerëzit, do të lodhesh, s'ka rëndësi, e ndimoje. Jepi botës qka keme të mirë, e do të zanë me shkelma, s'ka rëndësi, jep. Jep qka keme të mirë, në që si e përullur, ashtë gjanë nuk të prek, as ledhim, as turp, sepse ti e di mirë, kush je? Paqja, fillon me një bushqeshje. Nana Tereza.